Unë nuk e di se çfarë agjende më transhishme ka për presidentin e Republikës se sa kërkesa e 49 deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, të cilët kërkojnë shkarkimin e presidentit të Republikës për shkelje të kushtetutës të kryera para, gjatë dhe pas procesit zgjedhor të 25 prillit 2021 dhe lidhur me kohën. Unë dua të bëj me dije se presidenti i Republikës në zbatim të nenit 112 tregullorës është dhënë në dieni me njëherë nga kryetari i kuvendit lidhur me kërkesën e një grupi deputetësh të cilët kërkojnë fillimin e procedurës për shkarkimin e presidentit të Republikës. Gjithsesi, komisioni i ligjeve në zbatim të detyrimeve që ka ky neni rregullorës ja garantoi mundësinë presidentit që të shprehet në komisionin e ligjeve. Presidenti ka vlerësuar si kohë pamjaftueshme, por kjo nuk do të thotë se presidenti nuk e ruan në substancë këtë të drejtë të shprehet në komisionin hetimor në rast se Kuvendi i Shqipërisë në seancë plenare do të votojë ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit të Republikës. Këtë drejtë ja garanton neni 112.3 i rregullorës Kuvendit, ku presidenti ka gjithë mundësinë dhe kohën e nevojshme në dispozicion për të dhënë sqarimet e duhura përpara deputetëve të komisionit hetimor në rast se nëse Kuvendi në seancë plenare do të votojë për ngritjen e këtij komisioni. I bëra këto sqarime të nderuar koleg për të futur në rendin e ditës që ne kemi përcaktuar që dje. Sot do të vazhdonim me dëgjesën e presidentit të Republikës e më pas do të vazhdonim me diskutimet në lidhje me objektin e kësaj kërkese. Duke qenë se presidenti nuk u paraqit sot për para komisionit ligjeve për dhënë sqarime siç edhe i kishte kërkuar në shkresën që i kishte drejtuar dje Kuvendit dhe komisionit ligjeve, unë juftoj të vazhdojmë me fazën e diskutimit.